Në vendin ku u shembën dy pallate në Thuman, kryetari i forumit të Partisë Demokratike me antarë të këtij forumi bëri omazhe duke vendosur lule për të përkujtuar 24 viktimat, një muaj pas tragjedisë së 26 nëntorit. Kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike, Belind Kılıçi, theksoi se shteti duhet të ketë vëmendje ndaj banorëve të prekur nga tërmeti dhe vlerësimi i shtëpive të dëmtuara duhet të jetë rigoroz. Nëse do të ishin marrë masat pas tërmetit të 21 shtatorit, këtu nuk do të kishte viktima. Fatkeqësisht kjo ka ndodhur. Ne kemi qenë pranë banorëve, tha Kılıçi. Sot në një mujorin e tragjedisë tërmetit që tronditin fakt gjithë shqiptarët, ne vendosëm të vinim si të rinj për të solidarizuar edhe njerë me këtë tragjedi që ka ndodhur. Në Thuman kemi vendosur 24 karafil, 7 pak më përpara dhe 17 tu, ku kanë qenë dhe dy pallatet, ku në fakt ka qenë dhe tragjedia më e fortë dhe një tragjedi që edhe mund të ishte shmangur, për shkak se në tërmetin e 21 shtatorit, kjo zonë është goditur, le të themi, po aq rënd, dhe pjesa dërmuese e banesave këtu dhe këto dy pallate kanë qenë shpallura të pabanueshme, dhe fatkeqësisht në atë tragjedi që ndodhi datë 26 nëntor, në atë tërmet humbën jetën 24 persona në këtë zonë. Ky është edhe një apel që ne bëjmë sot si të ri që shteti duhet të ketë vëmendje ndaj të gjithë atyre që janë prekur në fakt nga ky tërmet i 26 nëntorit, të bëhet një vlerësim rigoroz i vërtet, real për të gjithë banesat e dëmtuara në të gjithë zonat ku janë prekur nga tërmeti dhe nëse ka godina dhe ka pallate dhe shtëpia të pabanueshme, ata njerëz duhet ndihmohen dhe të merren masa, qoftë nga pushteti lokal, qoftë nga qeverisja kryesore, për qoftë nga shteti për të rehabilituar, për të sistemuar, për të strehuar këta banorë dhe për të garantuar që jeta e tyre nuk do të preket. Nëse do të ishin marrë masa pas 21 shtatorit, ne sot tu nuk do të kishim viktima, jam i bindur, uroj që të ishte ky skenar, por fatkeqësisht kjo ka ndodhur dhe ky është realiteti. Ne që nga momenti i parë kemi qenë pranë banorëve, edhe vetë si forum rinor jemi prekur me të rinj, me studentë tanë që kanë patur edhe familjar, kanë humbur dhe familjar në këtë tragjedi, dhe kemi bërë maksimumin për të qëndruar pranë. Unë do të thoja se me gjithë problemet që ka Shqipëria, tërmeti 26 nëntorit nxorrin në pa të paktën këtë rinj, anën e tyre më të mirë, anën e tyre solidare, dhe dua të falenderoj ata mira të rinj nga gjithë Shqipëria, student, gjimnazist të rinj që kanë ndihmuar, qoftë edhe që kanë qenë në vështirësi ekonomike personale, e kanë patur të pamundur mbase për të mbyllur muajin për veten e tyre dhe për të festuar vitin e ri, por kanë hequr diçka nga vetja për të ndihmuar këto familje. Fatmira është një prej banorëve të Thumanës, teksa shprehu mirënjohjen për të gjithë ata që kanë ndihmuar dhe kanë dhënë kontributin e tyre, kërkon drejtësi për ngjarjen e ndodhur atje. Prokuroria denise time të zbardhet ngjarja për hir të viktimave dhe familjarët e tyre, tha ajo. Bëj thirrje edhe për autoritetet përkatëse të drejtësisë, prokurorisë, të nisi hetimet dhe të zbardhë ngjarjen. Ne si populli i Thumanës do të jemi këtu, domethënë pas një muaji, çdo muaj, vit pas viti derisa kjo ngjarje të zbardhet për hir të atyre viktimave dhe për familjarët e tyre.